Replik, zoti Kurti. Si kur tishim pandikim, nuk do të kishit marur mundin përgjigjishit. Pra ju e dëmantoni vetën, sa herë që flisni, s'ka nevoj të dëmantoni dikur tjetër, ka që inteligencë dhe logikë keni. U tha që po ju ofendoj, dhe mësus gërdhini. U tha që po ju ofendoj, po nuk mund t'ju ofendoj juve për drejsa ju s'keni dignitet. Ofendimi presupozon që subjekti në anën tjetër ka dignitet. Unë qëfar do konstatimi që i bëj për juve, kur s'muj mi ofendu. Pra ndaj nëse ju thoni që unë pjo ofendoj, ju po gënjeni. Nuk jam duke ju ofenduar, jam duke konstatuar si shjeni, pra pa qallër. Matutje, nëse kemi kundërshtu autostradën, po i kemi kundërshtu hajnat që po vjedhin në autostradën e kombit në emër të kombit. Tre fishi i çmimit, ju po vjedhni në emër të kombit. Kjo s'ka të bëjmë asë gjë kombëtare. Njësoj aeroportin e Prishtinës, ja keni ngjitë emrin e komandantit Adem Jashari, e keni bë djalin e Homzës drejtor të bordit për me shit ma shpejt e ma kollaj. Ju edhe në përmendoret e dëshmorve në tendera vjedhni. Jeni hajna tipik, hajna klasik. Tjetra, është evidente që qytetarët janë të ofenduar me këtë shiti që po e bëni të distribucionit të kekut. Dhe kjo është një krim për cilën drejtësia dhe gjyqësia e një shtetit të së drejtës nesër do të veprojmë mbi juve. Kjo është domosdoshme dhe e pashmangshme. Për këtë ju duhet shkoni në burg, sepse kjo është krim. Me shit për 26.3 milion këtë rrjetin e Kosovës të energjisë elektrike, kjo është krim. Prandaj mos u zgërdhini, po bëuni njëri serioz, se gjendja është serioze. Mos u zgërdhini, kryeministër. Nuk jeni as serioz dhe as i sinqert. Ju s'mund ta përfaqësoni qytetarën e Kosovës me këtë zgërdhirje.